Edhe po, tashi, ke, ideja ishte, ke 3-4 orë po, kur je keq, nuk do, jo. Është 4 orë shti shneti. O, Edi, nuk ishte aq keq, se duke tjetri kur është keq. Nuk ka qenë, se t'kishte qenë, dhe i kam qenë. Po dhe t'kishte qenë, s'do komenton të se e kam i keq. Jo, jo, do, jo, unë komentoj. Unë komentoj sepse edhe kam folë për këtë gjo, edhe jam nervozu, edhe unë nervozoa dhe i thash. Sërse i thash po këtë drejt, e ke gabim. I thash ke po gabim. Sepse okej që del dhe nuk po kape me atë se si cili ka ne ka limitet e veta. Po ti ke hy me kamët e tuja. Hyne me kamët e tuja, nuk po them pse ke dal. Po them ta kisha bo unë me dal. Ne si po gjukoni. Po, do të gjukoni të përfusova të se tisha. Ok, do të themi si të rria e shkeve. E kam e nuj, thash, por, pasaj nuk do ju limitet tjetëri të unë për shnetës. Edhe i milion euro ti humor është për shnetës, ok, se shneti është shneti dhe jemi të akord gjithë. Por, pse hyn, me dëshirë, pse u fute. Unë dhe me atë me këtë zirë, nga thëmë, nuk përqafuam kur. Këto do në pusë në një situatë me rëziku shnetin tonë? Aty ishte e randë. Unë u bora keq. Rost Romeo që më nëzori, që e tha direkt, ajo kishte do dalë është më hangra, se do mund dipte dhe Sara me Elisën. Pëse tha, Këtu e ke menjën, a? Këtu e ke menjën, a? Rria di shkruje. Unë i bëjtë dy gjera në një të edhe... Po, në mundin e kam aty. Edhe ma atë, që okej, bo dalë unë se theti. Unë isha, ke kjo e pa unë kur hyna isha zverdën. Ajo është me frit jashtë, shku, nuk është këtu. E di e provon. Është një lloj tmerri, unë bona keq. Ne na shijoj. Ty të shijoj sepse ti kishe banjo, tu u vesh, unë s'kisha kapuc, unë kam vaj qese. Po pra prandaj po themi për ty, nuk po themi gjë. Për ty s'po themi gjë. Po ne ishim përgatitur, bum sa kafe. O, u. Po edhe ajo kishte kohë për përgatitje. Po ne ke çosh kon. Po sa ajo e pa. Hyn. E pa. Un kam nit. Gjysën e 24 orë me takave shal jashtë. Po. Tymi po, më qova njës që dhimje pa, pa mullu, me gja lodhjën e prajmë, s'kisha ish me kapin, e kupton dhe nga gjitha i prajmi që vujta unë, e kupton prajmin, ka qenë prajmë për mua ajo, absurd. Ajo më tha që e lasë pëse kishte shumë fëtot. Po pra, e kupton do qa vujtë është fëtofti, tashi do i themi tjetërës ne pëse dole ti tashi, i këgot, pëse zdo na japin e prova tjera me i marrë ato i 10.000 euro prapë. Zona javin, zona javin. Nuk ishte punë të 20 mirë. Puna, gabimin e ka dhe ka. Nise se do dalin klipet dhe gjitha. Do dalin, shiko, gabimin ajo e ka dhe ka. Pse shkove u fute? Pse shkon e fute? Pse e merë këtë përgjësi kur janë dhe lek mes? Se unë mund të them që është gjoj bukur, po i qep, them këtë po evitoj se janë 20 mirë o mes. Pse marë këtë përgjësi? Ka 20 veta, po dolën mi barazim, dolën edhe shkuan të dyja, mund kishte të ndrua zhe regiona, se nuk janë në kështë fizike për shkuar. Pa jo donë të vetë se i përqio situata. Ne, se ju la dhe ju atë me shi uj që i ka të venin a ne, u knaqë të apo jo? Pa. E së shi. Dronë ide, dronë, ju në falë, dronë këshu ambjent, dronë ambjent. Ta shi s'kam qenë, kjo është menimi im dhe po që ka kërmi, e din ajo, e din, po qa të bëjmë të shi? Po e me kusë për balon do të që se zë të avrasin? Ne duhet bëjmë provë. Ba, është problemi pëse ke dalë, është problemi pëse ke hyë, pëse shko hyë. Se së është dënim. Se e pa aty. Ti ishte dënim, unë e di që asë njëzë ishte thajnë, se ma, se ma. Po shko hyë me kam të tuja. Nejse. Jo, mu më keq më erdi një natë para. I, ku ta kishtë, se zdo më erëmi të nëzirin për unë është atë. Ate natës parë më erdi keq, sepse... Që për gabim të kërkoj falje. Ju kërkoj të njëzirin të njës, i që shumë gabim, i bëjmë shumë në farë, ti me ndonë se do e zjasë njëri këtu. Po ti të vish me gjithë skemen që bëri. Arogante aty, pastaj që keni ju gjithë më mund. Nuk është normale, i bëjmë. Flasim të vetëm. Atër, si flet me mu, si flet me ju dhe që lojnë gjëmë që si amë. Po, prendaj. Ma më qef shumë mirë, i bëjmë. Për zotin, për zotin, po të zejbe. Po të zejbe, për zotin. Si si dhe me ty nuk silen me të tjerën, më beso. Do ishala, dela jo video, se si më ka ardhë mu me Fationin dhe do e shofesh. Që për këto sytë ne po rrinim me Fationin. Mund të pyesësh Fationin veças, ti a marrësh versionin e atij pa qenë unë. Po rrinim, po diskutonim për kokrën e qefin ton. Për gjëra shumë të bukura. Dhe më vjen ajo nga hiçi, mund të ti ishmë agresive. Por ç'a e bën ti këtë gjë? Si do ndjehet ti të vinte dikush nga hiçi dhe ti hedi shumë agresive. Edhe të vendet dorë mos më fol ti mua. Në basi ta ka bërë këtë komend, mi që ta bëm komendë, bëzdoj edhe përgjigjen pastaj.
Lena s'u mundsin më mbroj veten dhe thot flas me ty se ti e shef si çarçar. Sepse kur të thot një gjë që ti nuk je dhe pastaj kur ti mundohesh më mbrojt veten, ta kthen është shumë acaru. Ajo është më acaru se Ilisa. Për mua, në atë mënyrë, se Ilisa është nuk e di. I ka ato çeste të shëmtuara, po nuk ta acaron në atë mënyrë. Nga hiçi, kupton? Nuk është normale. Prandaj po them se si sillet ty nuk është njësoj. Inshallah do del dhe do e shofësh. Ajo ka dy ditë që nuk më flet me gojë fare. Që kur ka dalë nominim, nuk më flet me gojë fare. Për çfarë e bën këtë gjë? E bën nga inati, se thotë unë nuk lej ty kohë televizive me mua. Nuk e kupton ti këtë? Sa herë që shkoj ti flas, unë sa më injoron totalisht. Çfarë ka bërë Eglës? Ajo më tha mua do më u kap. Mendon ti se tu kap mu me Eglën, kisha dashur me u kap me Eglën, kisha kap me kohë. Unë kam shkuar një mëngjes, thjesht për t'i ndruar bateritë. Ajo më ka ardhur në përballë dhe më kanë thënë ti, era paqja e fundit që më zgjod ti mua nga gjumi. Që do kemi probleme bashkë. Se e zgjova me ndru bateritë. Edhe unë du me u kap, ti sa thot këtë gjë? Sot e zgjova pa dashje, u përgjën fund, u kënaqë. A, u t'kjo e bukur, sa e mirë që është. Për bateritë, po për që më tha mu hera parë dhe fundi që më zgjod ti mua nga mu. Sot e zgjova unë, edhe u përgjën fund, u tha u t'kjo e bukur, u kënaqë. Ate që ku e zgjova në mëgjes, pra? E përgjën fund, u kënaqë. Eje, di si zgjura ju, atëra ju me vërtet sillen në mënyrë totalisht ndryshe me mua dhe me ju. Me kë? Me mua dhe me ju. Po, prit dhe pak. Po. Okej. Okay. Prit dhe pak. Ka raport, e di ajo që ditën mund ka mbrojnë, di ashtë zakonisht shumë, tjetër, ndryshë, nuk, në me thënë, unë nuk është nuk i besoj njerës, që unë e besoj që më thot kjo që thot Juli, e besoj, që thot Gazi, e besoj, po me mua është totalisht ndryshe, shumë e mirë, shumë e... Jo, edhe me mua është. Hmm? Edhe me mua është. Ha, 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 mirë pashë. Ajo, ti vetë më... Shumë e glasë këshu e mua.